Para mendoni, Telekomi e ka të shtrim rritin e fibrit optik pothuajse në tërë Kosovën. Dhe tani kur është dashur bëhet ajo kontrata edhe kanë shpall ofertën që tani të lidhet ta zonë prej fibrit optik, lidhen televizionet, lidhen bankat, familjet do të ketë çështje do të thotë në të për shkak që Telekomi ka qenë në atë periudhë kohore në procedurën e privatizimit, qeveria apo ministria përkohëse ka marrë vendim i stopuar gjitha investimet, operatori ekonomik e ka fituar kontratën 12 milionë e gjysë euro, këta nuk ja kanë vazhduar me ajo punën, ai ka pa ditë pastaj në gjykatë, i ka marrë 6 milionë diçka pastaj në dëmsh problem. As e kanë marrë, as e kanë marrë shërbimin, por i kanë harxhu, jo kanë harxhu mjetet dhe dikush do të marrë përgjegjësi për këto. Sepse nëse vetëm nëse shfryzohet fibra optik, edhe të jepet kompanive tjera, për shembull, edhe me qira, Telekomi gjeneron hyra të mjaftueshme sa me mbajt veten. Drejtori ekzekutiv me këtë menaxhmentin e ri kanë shpreh ide edhe projekte konkrete se si mundet me nxjerr Telekomin prej kësaj situate. Ka marrë dikush që ka marrë kontrata për me shpërnda mbushje telefonike ose me shit mbushjet e valës, apo po 27 milionerë i kam pas mbushje në depo, të cilat kanë najstohë se me para, pra mbushje në depo, dhe ne, por këtena ka marrë dikush kontratë për me bëhat shpërndare, por jo të këtyre që në depo, po ekstra tjera që në ata kam pas profitin e caktun. Pra ndaj a jërësutoj që këtë punësimin e fundit e kam bëhë me qëllim që këto 27 milionerë e kam bëhë kërësirë për të fut drega